Nikolin Thana, një ish futbollist i njohur i Vllaznisë kampione, por edhe një mik i ngushtë i Paulin Ndojës, figurës së madhe sportive të Shkodrës dhe më gjerë, që sot u përcoll në banesën e fundit. Ishit prezent për të nderuar mikun tuaj, erdhët nga kryeqyteti së bashku me një grup miq tuaj të sportit. Ty ishte mik i gjithëve, jo vetëm imi. Unë kam pas fatin që ta njoh në moshën e rinisë time. Shët, i iku Shkodrës, mas Sababizit, një vlerë e futbollit, shkodran edhe shqiptarë. Ky do i mungoj Shkodrës, Shqipnis, ne shokëve dhe miqve, që na rriti me pasionin për sportin, me dëshirën për të shërbyer Vllaznisë, me dëshirën për të shërbyer futbollit shqiptar. Është i pazëvendësueshëm. Do të jetë i pazëvendësueshëm. Do ta kujtojmë për jetë si shok, si mik, si vlerë edhe sportit, edhe futbollit në veçanti. E keni pasur në kohën tuaj si trajner i portierëve të Vllaznisë. I jashtëzakonshëm. I jashtëzakonshëm. Një punëtor i jashtëzakonshëm. Një njeri që dha një kontribut jashtëzakonshëm për përgatitjen e portierëve, edhe të perspektivës, jo thjesht portierëve që ishin në ekipin e parë të Vllaznisë, por të Avenir Danit, të Avenir Ervit Hoxhës, të Mir Grimës, vlerat të futbollit shqiptar, po edhe të ekipeve zinxhir. Ishte një i apasionuar i jashtëzakonshëm, një vlerë të stërvitshmëria, të edukimit, të vlerat sportive ishte i papërsëritshëm, përveç se marrëdhënie shoqërore dhe miqësore ishin të I kish për jashtëzakonshme. këtë jashtë fushës së sportit, ju Po, keni ishte- pasur mik të afërt së bashku me kolegun tuaj Ser Dedja e të tjerë, sidomos në kryeqytet se jeni spostuar kohët e fundit, sa herë mblidheshit, ishte fest. Për çdo muaj. Për çdo muaj, në dy muaj, ishte njeri që ne nuk rrinim pa te, ai s'rrinte dot pa ne. Tash do mundohemi të mësohemi që të rrim, se do na mungoj për jetë, pas parajsën, grima, pas Parisin, inshallah, do mundohemi sa do pak, që ne të kompletojmë boshllëkun e tij që është i pamujtun për të kompletu. Qoftë në aspektin sportiv, qoftë në aspektin njerëzor, shoqëror, miqësor, ishte gjithçka për ne dhe faleminderit për gjithçka që la. Që la për futbollin edhe për shoqërinë tonë. Nikolin Thana, faleminderit për këtë kujtime. Faleminderit edhe ju.